Të paktën 120 varre të dëshmorëve në qytetin e Kuksit janë thuajse të paidentifikueshëm, pasi thyrja e pllakave ka sjellë dhe fshirjen e emrave. Bashkia e Kuksit po përpiqet ndërhyjë pjesërisht tek ato më të dëmtuarat, pasi nuk ka fonde për t'i restauruar të gjithë. Por Komiteti i Veteranëve i apelon shtetit për alokim fondesh, pasi varrezat e dëshmorëve rrezikojnë të humbin identitetin. Jemi mundu që të marrim lidhje bashkëpunim me organet e pushtetit vendor, kryesisht me bashkinë. Që kjo është detyrë e bashkisë, na nuk kemi fond nga ana e Komitetit Veteranëve, vetëm se kemi fjalët. Ne presim një drejtëshile nga qeveria. Gjithnjë është premtuar, por faktikisht asgjë s'është bërë. Kjo është dëshmorët janë historia e Kuksit, historia e gjithë Shqipërisë. Sipas ekspertëve, për rikonstruksionin e plotë të gjithë varrezave, por edhe të platformës, nevojitet një fond prej të paktën 50.000 eurosh.